Ke me lypë Nurën. Ani? Ani, me të thonë drejtën, s'mujta me kthy mrapsht Abazin, edhe mi livdoj miqt edhe Nurën e bona për hajr. Qysh more ja bona për hajr? Po e qysh, qështu qysh bëhet për hajr jo? Po ka lënë që kjo ku e... Ku i diplomët e dajës? Bët? Daj? O, va, va, shka po shohën. Ani, ti u bajshe që ku shumë ky daj, po, aq mirë po më vjen. Kom ardhë me ta lypë çikën për Hamzën, mesën tem Fatën, për djalë të Hamzës. Që qika, që... E qika jeme u bo mo me, me mësit. Masin po mu, unë kum nejtë aje. Po, valla dhe mu, po s'kem shka bojmë. Ani qysh na i boni Fot Se s'pe njohësh Lumin a Që, që shka po më shohin syt? Shka jeni tu bo ju këtu? No, në shke të lypti këtu Sa do të me marrë lejo në me dalë me heca? Jo bre, po Shka jeni tu bo ju dy qëtu? Shka jeni tu bo ju dy qëtu? Shka jeni tu bo? Dojlëm pak Ti me djalin tem apet fishta fishta? Bac, në më dhash leje, do është në më të boni të vetne. Gjithmonë. A pe desh për vrasjen e Arsimit. Po, ku më një. Shumë po kesh puna, e shkoj djali i ri, po bac, kom një llafe në këtë për nahijen tonë, që mos ki gisht rastësisht te naj sen këtë për punë, bac. Qëta ma tha edhe Abazi, dhanrri jem. Po këqyr shka po tham, Kadri. Unë s'kam gisht këtë punë, kqyri punë tua. Po, kogja shumë asi për ty si për mu. Hajde, helikopter. E kum feju Lumin. E ki feju Lumin? Po ty be. Po është zotin a ki për i men. Për i men. Hajde për hajr na koft. Njëherë, pa Kështu që? Edhe ta bon rahat se edhe mikja është i mirë, besa qika tepër është i mirë. Me gjithë se edhe i një, edhe ti ata. Edhe nga të këto miqt, për marak të zotit, për marak të zotit, ta në të mirat. E kush ajo që një une? E kush a? Qika Abazit. Fata! Bësh fata. Të shaka të keqe fata. Allah hili, a e trenua, unë s'jam të një mjerë. Jo, me çfarë du të kallëzohet. A mërë kjo qa po rrike me nushëm sot di qysh. Valla me të kallëzu drejt për Rabijen. Çka Rabia? Se di sot, gjithë ditën met më ka nejte ajo. Shkoj e shkreta. Që shkoj që? Po. Ku ka shku? Ajo i msheli sytë njeri. Që, që, qa po më kallëzon? Ai, ty sa se lasha dit me hinë mrenda, që e njeri që shkarita. E, po se kam atë derë, në një se la se ti kur në huj se ki pas ato. Po që e qiko të më dhimt shumë. Jebe sa mirë ke mo që ke ardhë për zotin. Bile, kum desht më ardhuna të ti, po që sa mirë që të ka qitë zoti ty të unë. Ta kom prit për para, pse? Hej, po ani qa kini, qa s'kini ane? Vallaj, he, qështu, mirë, mirë, mirë njëherë. Po ti shë ki hallet, a i kaljollesha, Po jo, pa vjekosha, mo, pa shkojnë mirë. koda. Si për herë qështa, si për herë. Besa, mirë u bo dhe që fëmijët janë këthy, bile, je rahatu o tash, mirë, o. Jo veç ti, Po krejtve na ka ardhë mirë që janë kthy fmijt. Po vëlla e di, e di që të ka ardhë mirë edhe je munu sa ke mujt edhe ti për fëmijët e mi. E këtë farë punën tane sa më ke nimu ti, unë kurrë nuk ta harroj Abaz. Po borxh Hamz njoni tjetrit ja kemi o burrë. S'kemi met shumë shpi këtu edhe tash mos me u marrë vesh na nër veti pa s'bohet kjo punë. Njoni me tjetrin qashtu. Mi nimu se s'ka ndryshe po, qysh. Ke dish se vëllai tjetri s'kish ni këtë farë punë. Po herë bësh edhe ti shumë. Se të kum lodhë, të kum mërzit besa. Po jeta Ka s'çon jeta. Po. Hamz. Bile po m'vjen si si shumë keq në konak temin. Për qëto kum desht edhe me ardhë te ti, ja mu, mu pa dëkunta. S'po di bile qysh m'ja nise, qysh pak si, si po m'doket si. Po folet për zotin. Fola Ti, ti, ti e di që une si kom marak, thashethamet e sokakve. Po, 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 e di, e di. Fol shlirë. E, Hiç mos ki për zotin, kur, kur kum ni e di qysh, që sa ka margjina, edhe me shumë je befasu, beso. E çka është të Hmm, çka? Po, thanë se Ti ishe kon i martuar ma herët. E sa, sa, e sa kemi nejt edhe, që për çudi s'e kemi zonë n'gojë kurrë, bile ti me pas kallzu mu, jo me niju pi, pi tjerëve ane. Unë bile për veten teme nuk besova, sinqerisht, hala nuk jem tu besue. E bre Abaz, thojnë fjalët e hallkëve dhe birat e gardhit kurrë nuk mshilen. Po, ani pse në vete ti këtë farë pune ki drejt. Edhe ma mirë që në vete ti e ma tha ti se nashta me ma pas thonë dikush tjetër, nashta pak ma ndryshe kisha prit. Po, qashtu u kanë? Qato krejt çka tha ti, është e saktë. Po, jo që kum bajt mshef prej teje, po situatën e kum pas, qashtu, që s'kum mujt me fol me kërkan. E, besa, edhe pi qasaj martese, u detyrova me ik pi fshatit tem e me ardhë qëtu ku jeni ju, e tash jam edhe kojshi juj. E, masi i hini kësaj pune, edhe unë po mendona me të kallzu si ma shkurt këtë farë reni. Unë jam konë mirë në martesën e parë. Po njëri mi pat lyp do pare, një farë shoki, edhe shkoi që shkoi puna. Nuk më i kemi mi kthy. E shka bani ai? E kish qitë fjalën nëpër katune që Hamzën e kum ba dhandër. E qaj që i ka qitë e kom tash mik. Mujën. Edhe miqtë e mi kishin pas marrë vesh këtë farë pune. Të parit? Po, po, të parit. E kishin pas marrë vesh. Edhe erdhën, biseduan me mu, u munova me i kallzu. Unë grus tem të parës i kallzova qysh ishke puna. Aja pranoi. Se kemi kalu shumë mirë. Nuk kemi pas asnjë hall, asnjë dert, probleme kështu, asnjëherë. Kurrë një fjalë pi sajna të keqe s'e kom ni asnjëherë. Po Masanena miqt e parë nuk pranun këtë farë pune, i pasëm dy gra. O me çikën tonë, o me tjetër. Edhe unë isha në mes dy zjarreve. Menova shumë e menova, po miqt nuk më kuptun. Edhe u detyrova mu largu. Mu prish me gruan e parë. E me përpi këtë gazepin e dytë. Se po thom gazep, se ma gazep, s'kum pas n'jetën tem asnjëherë. Po. Edhe u martova me këtë gruen që e kam. U martova prej zorit, jo prej qefit. Po, nashta keq me thonë, po edhe atë pare nuk muj me harru. Pa kum pa ndonjëherë, prej që jemi largu prej njoni tjetrit, asnjëherë. Edhe qysh e din ma, me thmi, me smuj djalit, me qysh shumë dolën, qysh shumë kthyn, thmija, gazepe, sa që të pata lodhë edhe ty, Jo, që kjo punë nuk kanë. Jo, më. Po, nuk u mujtë me ta thonë asnjëherë. Prit se po më thirr dikush, ta shoh kush është. Ani. E s'vonohem menjëherë se që po po Ani, ani, atje. Ani se unë po rri qëtu mrena. Teze! Oj teze! Teze, a je këtu? Teze! A je lodhë baci Abaz? Jo, më hajde lumbaci, ça ki ti? A është tezja këtu? Se doshta me fol diçka me to. Jo, vallaj, s'o këtu. Ka dalë. Kur kthehet, hiç s'e di. Ça pate me to? Ki naj punë? A mundi unë me të nimu dej sen? Valla, baci Abaz s'di a mundesh me m'nimu ti. Mu më ka dek nana. Au, sa keq po më vinka, qysh kështu? Po, nana ma ka lon edhe një peng. Ha? Deri pak kohë e kom ditë që baba më ka dek. E pak para se me dek nana, më tha që babën e ki gjallë. Që, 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 që. Ah, hi, hi. Bac ti e din që unë jam rrit pa babë. Po, vallahi. Po, E nana po. më tha që tezja mundet me të kallzu naj sen ma shumë. Ka kallzu mu që je rrit pa babë, po shumë keq po më vinka. Po t'ish kon ajo, na kish kallzu, nashta po. Po unë çka mundi me bo për ty se? Bac unë e kam edhe një foto. Që foto që? Të babës që e ku majt. Prit se e ku marrë prej nanës, jam tu e rujt. Bac mos po e njeh. Shumë mirë, bile pe një. Kush është bac? Hmm. A pe din sakt që është baba jem a? Pa në bazë që, se, që ti syretit po, e? Ku është bab? Ku është baba jem bac? Hmm. Po hajt se për këtë punë të kallzon Naza, po unë e kujtoj që është pak problem kjo punë. Se Për zotin shumë bre të vështirë e ka atë gruan ai. E hiç s'di çka të thom une. E pse bac po thu që s'më pranon gruja e tij a? Po tash pa e pyet, pa e provu une, s'di çka me të thonë, po shumë keq më ke zonë edhe mu. Ai, çfarë po. Bac, se nashta të munova dhe ty. Jo, po, po më vjen shumë keq që s'munda me të nimu kurgjo, po kur të vjen tezja jote Naza, gruja jeme, e folim këtë muhabet na me to, edhe kujtoj unë Që diçka do të bëjmë. Duhet me bo diçka për ty. Ani pra bac. Se shumë keq më ke qitë edhe mu në pozitë keqe. Ai, Ani qysh pra po bac. pështillen punë. Faleminderit shumë që më nimove. E foli këtë punë edhe me tezen. Më fal që të munova. Jo, më hiq, hiq mos ta nin për zotin. Po s'munda menjëherë me të nimu se Ti, hajde edhe një herë këtu ajo, nashta kthehet dikur, ça me të thonë qetër, ty ben po di. Ani pra bacë se po shkoj unë. Faleminderit edhe për teje. Ani. Ai. Hajde. Uh, të lash vetëm. Jo, jo, se s'po shkoj. Një vajzë. Po. Kum harru me të kallzue, gruja jeme një kusherinke kishtë të largët. Mm -hmm. E ajo kusherinka e kishte edhe një vajzë. Po. E pyti për grun teme, i thash, nuk o këtu. A po kuptojsh? Po, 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 po mirë. E, ti mirë që më kallzove kret. Po bon vaki edhe s'e dish ti, Homs. Çka është? Ajo gruja parë e kish një vajzë. Jo, po çfarë? Po, po. Qysh kom nie, unë e kish edhe një vajzë. Ato ku ka martu me dikon tjetër? Ato s'e di. Sa dita të kallzova, ato s'e di. Nashta po thom, gruja jeme mundën me ditë, unë. Haber s'kom për këtë punë, hiq, bash hiq. Me të thonë drejtën, Me fotografi tonën ish kon ajo çika këtu te dera. Ma kallzoi mu. Ç'ke ç'ke? Që kjo çika. Tha që ky është baba jem. Pa interesant qysh mos mos me më kallzu ti kurrë për to. Po në për çka nuk e di që. Ajo kusherinka grus teme, Qysh kum nie gruja jote. E qajo gruja, që kjo çika që bërtiti qëtu te dera, ma kallzoi fotografinë mu. Dal ta kqyr mos të na bërë. Jo mundish për dritare, ti mundish me kqyr një troç aty, që nesër mas nesër kur ta shohish, se ajo është të uent, ajo është, është, qysh me thonë, është të Të lyp nëpër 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 katund mos po të sheh ty, që që të po shkon aty që kqyre të poshtë është të shkue. E i shkon me fotografi tonën. Shumë shumë paç fotografia jote aty. Tha që të o kom babë, qështu baba jem, tha unë që ky. Çka me bo? Ti jam. Jeta qështu. Çika ish e rritshme bre? Po, bukur. Bukur vjet i kish. Bukur do vjet mira i kish. E, Abas, Abas. Kja edhe me harronte ku ka. Tash sa nish pi tjerve, thash ma mirë, pi me e burr, çka me bo? Qështu, qysh, qysh e vendosish ti, qysh e bësh, unë nuk mundi me dit, veç ta dish që ajo gruja ish kusherinke e grus teme, edhe ish me vajzë. Vajza ish e jotja. Bile jem habit edhe une, po, qa me bo. Shka s'po të ka zoti more Abaz? Qikja flakë e madhe. Po, marë burr, po... Jo që harrova, po deshta... Mos me të kallzu menjëherë. Fal, Abaz, se kam jetën me të ngu. Që ajo ish gruja jote. Po. Nona e qësaj vajzës që po të lyp ty, po. për babë, ajo kish vdek. Po thua. Më kallzoi mua ajo çika vetë, kish vdek. E çka me bo? Qështu? S'e kom prit këtë punë. E po, te zoti, s'ka rend, ai merr ata që ju duhen. Po ti... Qysh, qysh ki me bo, qysh, qysh ki me, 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 me gjetë këtë zgjidhje, unë hiç s'e di. Veç mirë u bo që të kallzova unë qëtu, sa kishe ni pi, pi tjerve, qështu Hamz. Tjetër s'po di çka me të thonë mo. Edhe mirë u bo që erdhe ti në konak tem qëtu, se vallaj me pas ardhë unë te ti, s'mundshëm këtë qështu me t'i kallzu fill e për pe, se aty gruja jote, aty djali, vajza e, këtu bile mirë që s'qëlluen ata të mitë hiç këtu. S'di qysh ja bëj. Ishalla Zoti m'ndihmon këtë farë pune. More, ti je tu m'u kujtu. E di që të kom pas drejt një herë, kush je e kujt je, po s'po të kthy përgjigje, veç pa të hec. Po, edhe mu po më kujtohet. Unë jam Lumja. E, jam jetime. Jam rrit veç me nanën edhe me gjyshin jam kanë. Po, masi m'deki gjyshi, edhe nana deki më doket prej mërzisë për, për ta. Më vjen keq çka paska ndodhë. Emrin e paske njëjtë si temin, se unë e kam Lume ti Lume. Po, ku je tu jetu ti tash? Uh, unë jam tu jetu veç vetë, se babën nuk e kam. Deri vonë kom menu që është i dekën, po nana pak para se me dekë më kallzoi që është gjallë. Amo kërkun fijën s'jam tu mujtë me ja gjetë. E, a e din ai baba jot qysh e ka emrin e ka ka jetu ma herët, nashta muj me t'nimu në naj sen. Ka ka jetu hiç nuk e di. Veç emrin po, Hamzë e ka, qysh më ka tha nana. Hamzë? Po. O Lum! Lum! Do të më ecën shtash sa të më thirr baba. Hajde, hajde se Shirin e ditë tjetër. kam punë. E hajde një më diçka. Qe qe bo berra. Hajde. More, a është ky baba jem n'foto? I njëjti ke më duket. Jehu, baci Abaz, baci Abaz, moti s'të kom pa e s'mujta pa ardhën. Se moti s'jam konë. Pa i boll i keq je, po kur, kur s'po të shoh shpesh, po m'bjer malli, beso Kadri. Vallai baci Abaz, u sheshëm ka njerë në rrugë, Hey. po tash po m'doket as nuk po del mo. Jo, ma rrallë po dal. Ma rrallë po dal, po si i gjetëm ata fëmijët mo që erdhën në shtëpi mo, ma fort s'po dal kështu, po rri që tu Po, në shtëpi po. teme, po mirë pas ke bo që ka ardhë se një me moti s'je konë. Mirë u bonja punë që Për i zotin gjetëm. moti s'je konë tu. Po çka me bon tash ti? Ha, se kesh të harrue. Hajde baci Abaz, qa ka kajs? Keni ditë Hamza që tu, te unë. Po mirë, pas ka bo që pas ka dorë, baci Abaz. Edhe se di, a e din ti a se din këtë punë, unë jem habit për vetën teme, për të kallë drejt. Hajde baci Abaz, se bash po kam qef për ngu, se që tash jena bo koleg ka gjë të fort. Po, a? Edhe i kum një do fjalla në këthe, Për konë? po, për Hamzën dhe, Hajde. i shkoni martuot, Po i martu në baci Hamzë. për para mërë, A, për para. Aha. Besa, një qike kish, Po ai një qike ka, po edhe një djalë ka. Po her, ku këtë ati që a je, ke bohish kishe s'po marrësh vesh. Me gruën e parë, e, Kadrio, me gruën e parë. Bile, bile, tu konë Homza këtu, ajo qika, po. e, me gruën e parë, po. me fotografi, erdh qëtu, kusherinë nona saj, po. asaj grus Homzës, nona saj kusherinë me gruën teme. Gruja e parë e bacit Homzës, kusherinë me, me gruën tone. Po, edhe erdh me fotografi, kur ma kallzoi mu fotografi, kur pe shoh Homza në fotografi. Qika tina erdhë? Po, më erdh gruën teme me lyp. Tezën, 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 u, u, u habita dhe unë, tezën e disha, po s'e disha, kështu, kur po ma kallzon fotografinë e Homzës. Baci Homzës po të? Po. E, që kjo punë, mo që dit. E tash halli baci Abaz? S'di, po, tash i biesh ti sokaqeve këqyrish ça po bohet, ça s'po bohet, se unë ma rrallë po dal, e, ma bjer dhe një haber, dokund. U, baci Abaz, Këqyr? unë haber të bi, po ku që ju paska bo, alla kom shpia e Homzës, e fljoka ka mi dol, o që paska me koll në xhahon, bacin Homzë barut paska me bo. Bile, bile, i thash unë qysh më ke kallzue. A di çka më tha? Ha, baci Abaz. Tha kum harrue. Plus asaj, ai që ka ardhë këtu, shkak i asaj kish ardhë në katun tonë. Baci Abaz, a do më të kallzu... E, pe kupton këtë muhabet ti? A do më të kallzu diçka? Ha? Pleqtë folin, din diçka. Kanë thonë, me zjem, me ujë edhe me grue, nuk ka hajgare. Hamza, hanën, gjarpnin në shpi e ka, e guxo fol. Mirë dhush. Ti mos harro çka të Nuk harroj unë hiç, Livritën. e ti jepma Moizën se ka gja pas në punë. Tu nga bazoga hiç mos di se ka gja ftohta. Nime. Hajde ty mirë meq. Jepja, jepja dika në gjiro të tje. E, bash po habitëm. Qysh mi ikë që to, mos mi dit, çudia zotit. Seriozisht mu çuditëm me to. Qika jem u kon një ditë musafir. Me thanë drejtën bilem ata e kanë më shumë për ty se kanë rëmsit me të lypë. Po, s'jam unë e re, a? Po, bab, e ri, e ri, shka me thonë, është edhe je e ri, po fatin nuk duhet me nalë, se ish djalë i mirë, besa, edhe më kanë livdu, i kishin senet kogja mirë, djali është jashtë në Gjermani, e bilem sado pak i ka kushtet e nuk hek për kurgja i bi. Se ti e din edhe na qysh kena hek ma herët, po shyqyr deri zoti i morëm kamt tona e s'po du me të pa keq e bi. Si baba për evlat qysh din e qysh don. Po ti mendo, nuk po tham amanit t'kuft me pranu, që ta merr menja, unë kum vet për atë djalë. Jo, po, babë. Po edhe qefin, s'po kam qef me ta prish. E, këtu hajr bësh, këtë ta di për njerë. Se e kum prit që ki mu ma thonë këta, edhe s'ma prish mu qefin. Po masi s'ma prishe qefin ti mu, unë dishta me të kallzu dhe diçka tjetër ty. Po? E s'ku mujt me kap llaf me kërkon këtë farë pune. Pak ma herët, unë kesh te dera e ju nita me lumin i farë muhabeti. Që ti që shku me pa për një plak që ka dek, te e familja që kanë majt ty. Po. Edhe ke gjetë një fotografi. Mirë po baba, veç ty po do me të kallëzo. Veç ty po të kallëzoj. Ti maje, mos ma qit këtë punë. Unë ma herët jam kanë i martuar me dikon tjetër, para nënës tane. Nashta po të mërzit që po të kallzoj, po ty s'muj me ta majtë msheft. Jo mirë që po më kallzon, babë. Ma mirë është me ditë. Po, veç me ty mujta me ba këtë muhabet. E s'kam qef me ditë as nana jote, e le ma Lumi këtë punë, se mërziten më shumë. E puna e qatij plaki që ka dek, e që të ka kqyrë ty, ai ka dek në duart mija. Unë deri at ditë sen s'kum ditë, a kam thmi, tjerë a s'kam. Edhe qika e tij, që ka emnin Rabi, bash qajo kanë gruja jem. Po, i vjen reni naj herë tjetër, baba të kallzon, e ma detaje ma të maja. E nashta është e vështirë, po ai më tha që ki kujdes për Lumën se Lumja është qika jote. Ah, mor babë, po unë Lumën shumë e du, shumë mu ka gjetë Lumja. Unë s'kum mujtë me fol me kërkan, po zemrën me ato e kum çelë. Diçka kum nie e, e kum ndje. S'e di çka me bo në këtë farë pune, po zemra ka më dhemb për ta. Se u rrit jetime. Po tash masi m'kallzove o babë. Unë e kam qef Lumën këtu me majt, mos e pasna motër. Se unë ashtu ashtu si motër e kum pa. Po bre po po a thu qysh ma pranojnë nana jote, Besa dhe Lumi. Nuk e di. Po... Nashta nona mërzitet, e nervozohet, po... S'kena shka, me, shka mi bo. Tash na Lumën vetë nuk mujna me lon, me ne. Edhe nuk bën hiq se. Edhe nuk bën hiq. Po hajt me babën se e mendoj këtë punë goxha mirë. Ani. Ani u bo, baba. O, Kadri, po i kish kjerë këtë rrugë. Pale sa herë më burri vëjët. O, hajde Lumo! O, Kadri burri. A muj dole? Po, po, po. Ai, Mo ti s'pas na po bre ti? e veç të nëpër, nëpër krejt katune nëpër të rrethina, unë që parë jam. A ne shka bone ti shka vyte? Hiq vallai dola pak më shëtit, po shumë ftoft. Mirë paske bo, a ka në farë llapja, në së në trege, a jo, a. Jo vallai llafët i kemi lënë ty krejt. O, mu mi paske lënë, a? Si gjithë. A ne, qysh i ki ata ka shpia? Mirë, mirë, isha në qështu. Niva, që të kish dal edhe një motër ty, e kishe një motër, a? Po më, Nurën, që do ka motër. Marë për Nurën pe di, po të kish dal edhe një tjetër me hesap. Shkej të fol Allahili. Qysh edhe një motër? Nga Lum, që besa ty të ka dal edhe një motër edhe as unë s'e kom dit edhe u çudita me vete qysh s'e kom marrë vesh që sa kohë po um kallzoi baci Abaz e është mirë për këtë punë me vet kanjëherë babën për ato kohët e moçme se qat motër që të ka dalë e re tyje e kish emrin Lume e vallai Lume e Lum s'ja ka lon Homza fëmijëve rastisht emrat kështu. O Kadri burri, a je tu ditë çka je tu thonë bre. Unë jam tu e ditë shumë mirë, po ngom ti mu. Vete babën, se është mirë me të kallxu. Po të tham edhe një herë, unë s'e kom ditë, Abazi më kallxoi se ju koxha e rini kini vetë shpi, ju dy shpit përpjekni bashkë. E vete Homzën e shko te Abazi se ata i din këto punë. E hajde ty mirëmeq. Ja e din se mos me konë qashtu që po thu ti, keq i ki punë. Bash ashtu del, ngom ti mu, shko veti. Mor ky, diçka është tu ditë. Duhet me shku me vetë edhe babën për qitë punë. Ku, ku e zë s'di, ka ka punë. Vallaj, s'po di që dhe unë në hall jam. A tho, a kum bo mirë, a s'kum bo mirë. Kënej, hona ka i herë, pa piskete, pa nxehet, po me dalë ka hona sajna, do sene mirë i ka, po ju bështanët. Unë një me qikën e fejuva e qikës i thash krejt ndryshe. Unë veç e krejva punën e fejuva pa di qika. Tani ndërkohë pe veti qikën. Ishalla, bëhet rahat ajo, veç s'kam shka i bëj. Se s'mujta me kthy këtë Abazin. E ishalla ma ban hallall qika, se s'kam shka i bëj. Po kja hona qysh din, është i tërthor, e ishalla do zoti, nuk ma kap qikën përpara, e mu ma ban e zezë, e me mush qikën, masanina, se zezë dita bëhet, as kam ftyrë tani me dal, as përtej dyerve. E, më i bi, më i bi, ishalla më ban hallall, edhe nëse e merr vesh, po baba gjithë menon mirë për evlad. Edhe kam besim që Abazi nuk thet për gjithë E, po si Abaz. Hmm. Unë sot erdha pak për me punë. Pa bash mirë që ka ardhë me lumi, po edhe moti s'të kom pa. Hajde, çfarë punë të ka qitë zoti ti, ti zvish, bash qështu, hajde shkel e shko si, si Kadria veç marth, me thonë hajde se po ktheja. Jo, për bac. Kesh një ditë rrugës e noli Kadria. Që? Më shkoj me një mënyrë që Kadria, po le që ka shketu. Po veç ai po në të fjalë. Po, vërti, po, po për zotin ai. Pa, pa le që të ka thonë. Mi tha do fjalë, e pi bi ma shkurt. Hajt. Tha që baba em, para se u martu me nonën tem, u ka një herë i martun e ka edhe një qikë. E unë erdha këtu, me ditë edhe për te, e nashta di naj sen për këtë, këtë punë. Di. Për një me baba yt i martuat. Jo një qikë, po një djalë një qikë e ka. Po me nonën tonë, dhe ej, se të thashë unë pa le që ka shketuaj. Jo, po Abaz, jo. Për me nonën tem që i martun, e di, po para nonës tem. E kish pas edhe një grue tjetër, e po thonë, po thojnë qështu, që e ka edhe një qikë dikun. E ti, mos di naj sen për këtë punë. O lum. Pa më zonë e ngusht marrë burë që tu. Mos di e keq, po Abaz. Veç kallzom se krytja ka nisë të muj. Pi qasaj dite. Me të thonë drejtën, edhe unë kum marrë vesh shumë vonë. Për një me baba yt ish kon i martuot, me një tjetër. Edhe e kish edhe një qikë e kish. E ti po Abaz, a e njeh atë qikë me pa? Po, bile u konë që tu te dera një ditë. Edhe ty po të kallzoj, mos i thuj kuj. Fotografinë e Homzës ma kallzoi. Tha qëto kom babë. Ajo çika. E, Po po ti Abaz. mos fol me Homzën në send për këtë punë. Hiq, edhe që të kum kallzu unë. Aman, po si Abaz, që më ndihmon me gjetë qatë motër. E ta qoj në shtëpi se vallahi s'po muj as me flejt rahat. Lum. Krejt sendeve ju vjen rendi kadal kadal. Mos u ngut ti, edhe një herë po të thom. Me Homzën, O, për babën ty hiq mos ta Hiq. nin. Ai sen vesh s'ka me marr. i vjen rendi. Mos ta nin. Ani po si Abaz unë po qona e. Shumë faleminderit që më kallzove. Dal në ditë tjetër. Kur duhesh del që tu më kije, bon ju selam anë ka shpia edhe me Homzën. Jo, hiq mos ta nin. Qu, Hamza hiq. s'merr vesh hiq kurrgjë për këtë punë. Hajt, bon ju selam. Shimi po si Hajt, Abaz. u dha marr. Faleminderit. Eu, Kadri, Kadri. Kur gjo s'ki bo dej tash, tash ka ki me bo. Se që tash, bacit Holmes i kanë dal këto punë e këto kiamete për ledine. Se ja ip kenalt. Thojsha Holmes burri, ki me ardhë të Kadria apet, këto punë kanë mu sjell. E kanë mu sjell. Apet të Kadria. Fa, të menu në Hamzën edhe atë gjarpnin me dy krena hanën të u përla me bacin Hamz. Ah, kënaqo Kadri, kënaqo që i ka i fitili shpijës të Hamz Begut. Eu, Kadri, Kadri, zga të zot, që shtu më Hamz burri, nuk shkon kunglim ju, jo që besa, sa Kadri janë këto na hikën e pari. Një po si Abaz. A jeni lodhë, baci Abaz? Jo, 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 çika jem, jo. E, Kush ke kjo baci Abaz? që kjo është që e çika, motra jote. Që, që pyet që atë ditë, e ku e qyshon, qyshon, që që kjo është. Unë këto e kom pa dhe ma herët. Po është boll të u sjell në për katun, mu ti kanë ardhë katun tu. I ku është dhe jetu kjo? E ka shpinë atje. Një po shkoj Jo, të marr. jo, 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 sot, jo. I vjen dita, mos u ngut, ti ka dal, ka dal, do punë bëhet. Mos u ngut, që ta shengjej mirë kush është, bëhet kjo punë. Po si Abaz po Shko te shtëpia, qetër ditë dalish, edhe dish kur rri, edhe merr vesh edhe Hamza, edhe qashtu. Hajt. Hajt se po hin mrenda unë. Okej, ani po si Se Abaz. kesh shitore i bleva do që aty e të shkoj. Bën ju selam te shtëpia. Okej, shumë faleminderit. Jo, baba, e lodh. Jo, për mirë jo. Shka lodh, Hajde, unë Valla jo, hiq qëtu në shtëpi. Po? S'dula kërkon. Po ti? Hiq be kesh atje, u zadeta me Kadrijen. Hej, me Kadri. Mas ma përmend Allah ili atë Kadri. Se qysh ma ka bo zoti thejat njeri prej asaj dite që më ke kallzu. Po bre, po, po, amo. Ha, hiq për to mos u fol. Bësh hiq. Më kallzoj be diçka, po. Kadria? Po. Hajde shat pas ka rrejt aty. Ama po, veç kallzom drejt. Fol. Nona Po më të lera. bë muhabet ju, dyja? Hajde, hajde. Ja, valla unë. Shka boni atë, shka luat. Hiç vëllai kurgjo po po më duket ja prisha muhabetin, a të çuna unë? Jo, ma jo, po jo. diçka desh më vet, çka deshte më vet o lëm se Që ty pa harrova, s'po di. Mos jeni kon tu thonë naj sen për mue. Jo, be non, çfarë, desha kena me fol për ty na. Jo, ma çfarë. E pse nalt llafin bash po më duket si të dyshimt jo. E more klish, more klish. Po bon edhe ti me hi n'ren me burra. Edhe me fol tinza nanës tane. Po që Abaz, qysh jeni ju, e një Po mirë, bre, lum, bre, mirë, shumë. E, mirë ke bo që ke ardhi. Nuk ka shumë adet me ardhë, para se me marrë nusën. Po, ti e dish edhe përpara ke ardhë, e, kum ardhë unë te ju, e, jemi në gjote. Mirë ke bo që ke ardhë. Po, po që Abaz. Po, Pa- sot, sot unë erdha me një farë pune. Jo, marrë punë, çfarë? Po qaj rasti që ndodhi me babën, pi qasaj dite që ka marrë vesh edhe nona, kërka s'është. Krejt tjetër njeri u bo. Qy, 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 qy. Tani që e morr vesh edhe që ka qikë. Po. S'o krejt lehtë, jo, jo, po nuk është shumë lehtë. Po ça me bo ato, kanë nga ma herët tash. S'duhet mu mërzit për këto punë, çka me bo. Po, bre, po, po, po na munojnë ka pak se ai po bëhet nervoz. Po thot fjalë që s'po duhet. E që besa erdha me thonë që nona ka thonë Darsëm s'po don me bo. Që darsëm s'po do me bo? Që... Hajde, hajde, ka piki që kjo që tash. Po, s'di, e po t'ja baz. Po mirë, lum, të të kallzoj diçka. Krejt bota s'bojnë darsëm. A di ti këtë punë? Ysh, sa njeri përpara neshe, mas neshe, me tyje, martohen edhe pa darsma. Po, e po, atë ti e tënë që u martu me darsëm. Unë qashtu po du m'ja bo, po s'po janë Mos ta ndin ty hiq, se unë qysh ta kum dhonë burrash, që te i thom mu bo gati, edhe kur dalish ti, Po t'ja bas ka dalë në sugut se mos është pak herët. Hiq s'o herët. As një tru s'o herët. Gëzove, po. Që tash e marrish, edhe shkosh shpi. Edhe shumë i bësh selam babës tënd. Shumë faleminderit. Mos u mërzit hiq. Që besa as baba s'e din që jam ardhë këtu. Që s'e din, qysh? Po një çka se s'e din, qa ka lidhje? S'e din, s'e din. Kur të të shje veti dyti, ha, qa ke bo, qa ke bo? Me zorë thuj më dha baca pas. Ti mos i kallxo që më ke kallxu që s'po do nona dasëm me bo këto punë. A more vesh? Jo, pra mos tani. Si kum hi thuj aty, më ka thonë merre sot edhe shko në shtëpi. A u more vesh? Qështu ti t'i bësh selam babës. Hiq mos u mërzit. Që te kur dalim të tje marrësh edhe shkosh. Hajre dof. Hajde, qështu e mos u mërzit. Jo. Mu po më dhimat shumë po të kallxoj drejt se qatë bime kom. S'kam tjetër. Kam me rujt si sy Veç masi jemi ngat që tu, kujtoj, e bjen edhe shpesh ti. Qështu? Hiç mos tani. He qa jeni ju të ri, të shtini, të shtini, qka mos me bo. Pa ca pa. Nan, a më nuk qove? Që që nana më nuk qove? Mos u qoftë nana, po kush më të pruni ty këtu ka herdha? Sot ke Lumi dhe i tha baba merre me veti. Qysh me merre me veti? Edhe ti s'pritove hiq erdhe? Oj nonë, vete Lumin, ai e din ma mirë. Ani oj nonë, edhe nonë, s'kokna mu në xhahon, nonë kokna, jo mirë e ki ti, tash mirë na vesh me djalë temin, nënë. Lum, o Lum. Po, hë, kesh djetë e botë si avaz? Po, qysh është ai? Po mirë, mirë, po. Ani shyqyr. Edhe me do halle t'veta, po. Tash a kimi ba, birë. Tash halle po kanë krejt, po me rëndësi shnita. Kështu, qysh po doke? Mirë, mirë. Shyqyr, shyqyr. Krejt ishin mirë që aty, po. Lum! O Lum! Hajde, hajde, hajde ti njeri, hajde! Shka ki? Hajde mrena, hajde, hyn mrena, i kallzoj shka kam, hajde! Hajde, shini, mashallah me sy, hajde! Shka u bo, bre? Hajde, more, hyn mrena, shini, shka u bo? Shka u bo, hajde këqyre mashallah vajnë me sy këtu. Qe, shka u bo? Hajde, hajde këqyre mashallah vajnë, hajde. Hajde ti djali jem, hec tashti. Qëto, kush e pruni qëto? Kjo zoja më tha, fol me djalin tanë. Hajde Po, të... po, unë e kum pru këtu. Po, a? E na shka jena këtu, a budall po doku ma? Dal, ka dal. He, s'ki nevoj më bë nervoz. Bash mirë, po ka bo që pas ka ardhë. Po, thu. U, po valla bash u gëzova. Që që janë shka merë në rëk, pra na. E, së mos u merë, ti... Hajde, ulëm të kallzoj diçka, hajde. Ani, ti, nusja jonë, që në nej çaj që aty, se bash më bëhet qefi. U kry, po. Iha, tash kishë në sen tjetër, po je për marak të koka. Hajde, lëm, lëm që aty edhe Bëjmë muhabet. Hajde Fisnik, hajde. Hajde. Po, po, mos të ardhë Fisnikja. Jo, më për marak zotit, po. Po, po, maraki. Po, po. Prit sa të ma po një çaj. E, herë bën shti, e mirë se në ke orë në shpejtun. Ule që të me të burrit tënë, ti nuse. Jo, në koftë nuse kjo do të me nejtë në kam. Hajt, hajt, se ka vakt boll kur të rrinë kam. Po ti më nuse Hajde se mu s'më qite çaj, po Këti farë burri tanë që të ka pru në shpi, pse s'ja ke qitë një bile O hajde bre nanë se s'ka gajle, sa puna çajit, po E, bre fisnike, po ka dalë bre mo me të keq me një herë, se ta qetë edhe çajnë, po Jo që jam mua është vallahi, nuk jam mua është më qitë kjo çaj Hajt ti djali jem, a po di me më kallzu, qysh u bo qikjo punë, që e prunë çikën e Nazës këtu? O, po, non, une shkova te baci Avaz. Po. Bile as babën s'e kum vetë, vetë me mene tem kum shku. I kallzova që ti më ki thonë mue, As darsëm, as tupana, as deva s'kanë me rrejt qit shpi. Po valla bash qështu ka tha. Tu pse di A ke thonë qështu? Po. Ani tash çka po do më? Ani? Për marak të zotit. A bazi është i meçëm. O i dire janë edhe një burrë ja. Po me nisë me ngu juve grave, kja mi e ti bëhet. Hajt, hajt, çka ke të më kallzu? O rri, bre se s'po du, s'kam punë me ty? Pa moj, se që të kam grynjë edhe mu, se që të meqë edhe nusën, me njerë. Fol. Lëm. E tu bo muhabet qështu i kallzova, ai më kuptoi. S'deshti me m'kushtu edhe mu ma shumë, e më tha merre nusën dhe baj gati, çoje te shpia. Që të shpëtu me një herë, e prune. Alle bë, bash ma ke kënaqë zemrën. Pasha zotin. Ej ha. Qështu ka lypje? Pa darsëm, pa sen, që se vesh mi ka pasonër. A ne këne ja nënza, ja shvesh, së ne baj, Tash, se më shtish me folë nërsi unë se të më bëne gaz. Po se kjo s'po na njeh neve. More ani se me zonë u zotinza krejt, po shka jam u more në këtë shpi kur s'më veti kurgjo? Bë, a njeve, as mu s'më ka kallzu, as s'më ka vetë, po bash mirë. Gajlja jote, unë qëto djali jem, që kjo ti a ki me dal n'mal, a ki me dal në fush, që kjo ka me nejt me mue, qysh më jone me duru kur e di që që më ka orë si kur ta, kur ta vjellë, shti, edhe këtu, non. Po për marak se qysh dishte me tha. Çika nuk është dhe vjetë, no. A se ka prit, ne? Po, a? Vetë po pa vetë më ka e blejnë me morë në shpi. Po, po tani ti burri dhe atrak, e more prunë edhe, vele me më thonë mu, ma mirë me pas thonë, oj nënë që e pruna, se unë kur hina pe gjumit tak, trak, jo. Ti ka zdrit syt, për Po, marak po, nuk po, zja. po, ja qelë mi ka sy. Po, vëlloj, hajde. Qyre për në sen, mos merr me këtë punë ti. More të i kur që shtë. Oj nonë, me rëndësi janë që nusja është këtu me mu. E, Po. për tjera të sene i gjinë dhe qarja. Jo, ja, qarja ko ka bo, tash unë me përzonë s'muj, veç ty bën t'ju kum lanë rahat, qe? E ka mu bo pishman që kjo, edhe vetë ka me dalë për këtu. Qese dhe një, bab? Qe se me që të kja gruja jem se... Pa që ty bën të kum qitë qaj. Mere, mere, mere që te, hedh, tani unë mirë na me këta, hajt. Hedh, po edhe plak, po edhe plak. Hajt se tani edhe në yshe qaj, shka na për qefi. Ti, nuse, se të veshin, se qështu e kap ke me, me zarar, ti sot mund është me ba muhabet, bëni. Fjallin mas ja kthe, ati neve, s'ka qare para në braz. Ngoj babën, kja, le të fol. Mirë, tha baba. U kry babë që është është tërë. A, dhe ju si fallxhor tinë se po falni, ata zanë të frymë në tybe. Po e fisnike po korse kom pi qështu të litë, që nusja sefte ma qiti për marakët zotit. Ke dhe në rëndë dhe Jo vëllai, po këtë nusja është dhe mesme. Po dhe që, me një herë Ai sot bën, ka bën, pja se- direnin. Që ma qitë e qajnë se... Qërë, pi hutimit ma ke qitë edhe të litë. Po dybe mu dhe të zeja, sa ta këtë Po, qitë. po. Ha. Kështu e peq. Ai na. Pa, pa duket edhe pa sheqer, po ne për se qifit s'do më thojna e pi edhe pa sheqer, ajo, nëse kam gajde. Knaqi tash, knaqi të bollap. Shkrihi. Hajt. Hajt, hajt se të kalon edhe ty. Se baba e nonë që shto nervoz. Ti as po gëzohesh që Po mu ka martu djali, më ka pru së tinë, za. Shumë po gëzohna. bashkë Ja ma gëzoj mu sytë, mu kanë qenë, mu kanë strit. Hajt se të kalon Ai edhe ty. non. Qërë, pi nervozës pa sheqer, një me me pas ke qitë. A ti mos më fol më. Jo, la kam e pi për hatër tonën që ma ke qitë bë shumë kënaqje. Frymën të zotë.